Ju përshëndes nga epsira intervistës, prezentoj me njerë të ftuarën e ditës, me mua në studio është bashkuar deputetja e Partisë Demokratike Zonja Ina Zhupa, përshëndetje, faleminderit që jeni me ne. Faleminderit për ftesën me ne. E nisim bisedën së bashku me aktualitetin, kemi dy ditë që raportojmë ngjarjen e rëndë, humbjen e jetës së efektivit policisë Zotit Samir Hoxha, në fakt Partia Demokratike ka patur një reagim në lidhje me rastin. Po, neve që dje që u informuam, pa tjetër që është ngjarje e rëndë, është ngjarje që nuk do të donte asnjë, as ta komentonte, as ta dëgjonte, dhe as më pak që të kishte ndodhur. Ne dhe sot e kemi nisur punën e komisionit me një minutë heshtje në kujtim të ti, dhe sigurisht që nuk është momenti ndoshta për të bën gishtin e përgjegjësisë edhe për të ngritur gjithatë kaos të madhe se si trajtohen policët në Shqipëri, se si keq paguhen policia në Shqipëri, se si ndonjëherë u bën pjesë edhe e mekanizmave politikë që i keq përdoren për interesat e tyre edhe për të pasuruar apo për të kanabizuar vendin, por nuk është momenti gjykoj. Por që ajo që kjo ngjarje na kthen të gjithëve të reflektojmë është tek çështja e sigurisë, çështja e sigurisë së jetës edhe të çdo qytetari, sepse kur vritet me kaq lehtësi punonjësi i policisë së shtetit, që është figura më e rëndësishme për sa i përket sigurisë, si duhet garantojë edhe për qytetarët, jeta jonë sot është shumë e pasigurt në këtë vend. Kushdo mund të ketë një armë, urdhri i mbrojtjes për gratë nuk do të thotë asgjë, është thjesht një copë letre, arresti i shtëpisë siç duhet të ishte, vrasësi i nën komisarit është asgjë, është një mënyrë për të thënë që ti do dalësh në liri, askush nuk e kontrollon a e bën arrestin e shtëpisë apo nuk e bën, është në liri. Pra duhet të gjykojmë shumë më thellë për sistemin që është ndërtuar, për pasojat e kësaj qeverisje, për sigurinë që duan njerëzit, fëmijët tanë, prindrit tanë, vëllezërit tanë, po i marë tek gjinia maskullore më shumë, por të gjithë bashkë jemi pre viktimat të kësaj dhune dhe një pjesë e shoqërisë janë dhe ushtrusit e kësaj dhune, e kësaj pasigurie që sigurisht duhet fillojë nga struktura shtetërore, nga masat që ato duhet marrin për monitorimin e situatës dhe më pas për ruajtjen e saj. Edhe sidomos për çështjen e kultivimit të bimëve narkotike, që Partia Demokratike e ngrehet pasherë si çështje, duke patur parasysh se të paktën 21 vjeçari dyshohet se ka patur lidhje me parcelën, por nga ana tjetër ndoshta për të patur edhe struktura të posaçme që merren me këtë çështje dhe jo efektiv policie të pambrojtur, siç ka qenë rasti. Ke shumë të drejtë dhe çudia e të gjithëve ka qenë thash për te asaj që është ngjarje shumë e freskët dhe nuk desha të hymni narrative se asaj. Çudia ishte se si ishin çuar për të azgjësuar parcela hashashi, që dihen që kontrollohen nga njerëz të fuqishëm që mund të kishin rezistencë përballë, që mund të kishin pavarësisht sa që ndodhi, pra që mund të kishin grupe të armatosura që i ruanin këto parcela, ata ishin çuar tre veta edhe pa uniform policie dhe pa mbrojtje të mëtejshme, qoftë dhe së largu dhe pa një monitorim, po them me snajper apo në mënyra të tjera të aksionit policor. Dhe gjithë to janë pasoja që vinin nga ajo që ne kemi thënë dhe kemi vite që e themi, që këtu është kanabizuar vendi dhe policia e shtetit më shumë shërbente në akset saj si mburoj, se sa shërbente për gjurmimin e tyre. Unë jam deputete e një qarku i cili ka vjetra të zhdukur sot, qarku të Vlorë, që logaritet që t'jen pikërish për larje e sapes të qëshjes të drogës, sepse ande kalohet nga deti një piesë e drogës, edhe asaj të kapur dhe asaj të pakapur, apo histori me radar që mbyllen e tjere tjere, dhe janë të shtukur që nuk i dihet ku janë vrarë, ku janë hedhur kufomat e tyre, dhe kjo të regon që ky shtet ka degraduar duke e lënë në filozofinë asaj që tha e diramat, hëngëshin kokat e tyre, le të vrasin njëri tjetërin,
por tani nuk vrasin njëri tjetrin. Vrasin ata vrasin gjithë shoqërinë, vrasin policin, vrasin shoqërinë, vrasin rendin dhe sigurinë, prandaj duhet një shteti përgjeshëm që reagon në kohën e duhur dhe nuk bëhet pjesë e krimit dhe as jep model krimit, por bëhet reagues edhe kundër reagues ndaj fenomeneve negative të shoqërisë. E qartë. Mirë, ne tani do duhet prekim patjetër aktualitetin politik. Partia Demokratike ka ndërmarrë një vendim të rëndësishëm sa I përket komisioneve parlamentare, duke shkuar fizikisht në të gjitha mbledhjet. Ka patur edhe ditën e sotme një lëshim duket paktën nga majoranca, megjithatë ne do ta diskutojmë, mund duhet ndalim fillimisht çfarë ndodhi sot në komisionin e edukimit. Unë jam antare Komisionit Edukimit dhe Medias, neve u paraqitëm në komision, në kuvendin e Shqipërisë, në kryesinë e kuvendit, të gjithë antarët e Partisë Demokratike, ne në atë komision kemi dhe kryesimin e komisionit, pra kemi kryetar që i përket Partisë Demokratike, nisëm mbledhjen dhe antarët e Partisë Socialiste, as nuk u loguan dhe as nuk u parashitën fizikisht në komision, duke I bojkotuar komisionin, në mënyrë të tillë që ne mos kishim, se ne jemi minorantë në komision, mos kishim korumin për të vazhduar mbledhjen e konstituimit të komisionit. Ndërkohë që komisioni edukimit ka shumë çështje të rëndësishme për të diskutuar, dhe nuk mund të shtyhet pa fund për t'i bërë bisht ata që t'i përgjigjen interesit të qytetarëve. Dhe çfarë ndodhi? Kur ne u larguam, basi kërkuam shpjegime, bëm edhe deklaratën tonë brenda sallës dhe pastaj jashtë, fsheu razi, pra diku atje ishte fsheu nën kryetari I komisionit, dhe u fut në njëtën sallë ku ishin ne, dhe u loguan deputetët socialistë në një farz duke deklaruar që ne kishim munguar. Pra, ne që ishim prezent në komision, që kërkuam të diskutohe, unë kam bërë një kërkesë për seancë dëgjimore me Ministrin e Arsimit, ne që firmosëm prezencën aty me letër, ne nuk ishim, si pas kuvendit. Ndërsa ata që ishin në shtëpi, në hotele, në qendra tregtare, ndoshta jashtë, dhe u logua në një moment për të tani jemi këtu, ata ishin prezent dhe po kryenin detyrën e tyre si ligjvënës. Kjo për të thënë se çfarë absurdi kemi arritur. Lojra vetëm për të hequr fjalën opozitës, për të mos pasur aty ato që ne kërkojmë në shërbim të qytetarëve, sepse në qovë se ne do të kishim një aktivitet normal, sot do ishte regjistruar kërkesa jonë për seancë dëgjimore urgjente me Ministrin e Arsimit. Dhe ne këtë nuk e kërkojmë për të kaluar radhën, e kërkojmë për të vënë atë para përgjegjësisë se ka nisur viti I ri shkollor, me gjithë problematikat që ju dini. Ne ndërkohë kemi çështje që lidhen edhe me median, me lirinë e median, sepse është një komision që kap shumë fusha, rinin, median, edukimin, inovacionin, dhe nuk duan të përgjigjen këtyre, po duan të ashtyn me logime, me mbyllje fjale, ndërkohë që kjo është e patolerueshme, është jo kushtetuese, nuk është në përputhje me rregulloren, po s'është as në përputhje me realitetin, se ne në sallën e kuvendit të Shqipërisë jemi 140 deputet në një sallë, plus gardën e Republikës, plus punonjësit ndihmës, pra diku te 180 veta që qëndrojmë atje, kemi bërë seanca maraton atje, qeveria ka bërë mbledhje të gjithë qeverisë në një tryezë të gjithë bashkë, dhe nuk ka ndodhur ndonjë gjë, pra nuk ishte ndonjë problem për ta bërë dhe ata online. Kanë shkuar në opera, kanë bërë koncerte, janë hapë transporti publik, pra nuk ka asnjë justifikim që një komision parlamentar me 19 veta anëtar të mos kryej dot punimet në mënyrë fizike në një ambient të goxhatë të madh për të siguruar edhe distancë sociale me njëri tjetrin, por për të siguruar mbi të gjitha transparencën me qytetarët dhe llogaridhënien e atyre që I qeverisin sot qytetarët përballë opozitës që ne kemi ndërmend realisht që t'i vëmë para përgjegjësisë dhe të kërkojmë më të mirën për qytetarët shqiptarë. Ka patur një deklaratë nga Zoti Balla, I cili thotë se tani më deputetët mund të mbliten fizikisht, po duhet jenë të vaksinuar ose të kenë një test PCR negativ sigurisht. Ka një qëndrim Partia Demokratike për këtë çështje? Partia Demokratike që në seancën plenare kërkoi nëpërmjet deputetit Angeleda Libeaj e kërkoi që kjo mund të ishte një zgjidhje vaksinimi ose testi në rast se nuk I ke kryer të dyja dozat e vaksinimit apo asnjërin për momentin. Se mund të ishte një zgjidhje për të qëndruar fizikisht dhe përkundrejt sa që ne thamë, ata vazhduan, insistuan në mbledhjet online. Dhe qëndrueshmëria jonë,
bërja e një betejë, sa do të vogël por për fjalën e lirë dhe për të drejtat e qytetarit, I ka çuar sot që t'i kthehen kushtetueshmërisë, t'i kthehen ligjit, të tërhiqen nga vendimi I tyre arbitrar vetëm se kanë shumicën dhe të kthehen në ullin normale që I takon parlamentarizmi. Ne nuk kemi aty për të fshehur mbas një ekrani, për të dëgjuar se çfarë do të cicërojnë ministret apo kryeministri apo antarët e institucioneve në mënyrë të tillë që mos kemi mundësinë që t'i ofrojmë çdo alternativë dhe çdo transparencë qytetarit shqiptar. Kështu që ajo tërheqje që kanë bërë sot është vetëm si rezultat I kësaj betaje që ne nuk hoqëm dorë nga përfaqësimi I zërit të qytetarëve shqiptarë në parlament ashtu siç na kanë votuar dhe siç e presin nga ne. E qartë. Kjo do të thotë se tani më komisioni do të mbahet normalisht. Me atë që dëgjuam sot, po, por gjithsesi çfarë do që ata që ne të bëjnë, ne do të vazhdojmë të kërkojmë, do të jemi atje fizikisht, do të vazhdojmë të kërkojmë fjalën, do të vazhdojmë të kërkojmë të ngrim problematikat e qytetarëve. Unë po them si Komision I Edukimit do të vazhdojmë të kërkojmë prezencën e Ministres së Arsimit aty për të llogari, për menaxhimin e situatës në arsim, për menaxhimin e pandemisë në arsim, gjithë problematikat që ka nisur ky vit I ri shkollor dhe nuk do të ketë asnjë artific, asnjë sajes që bën majoranca që do na ndali nga ky mision që na kanë besuar qytetarët shqiptarë. E kuptoj se po mendoj tani që komisionet nëse do të bëhen fizikisht do duhet të ndiqen edhe nga gazetarët dhe operatorët patjetër në sallë, të cilët ndoshta do duhet patjetër edhe ata të vaksinohen, se kam idenë gazetarët dhe operatorët nuk e kanë mundësinë të bëjnë test çdo javë. Do t'ju them edhe diçka në lidhje me këtë, me që jemi në këtë gjë. Të gjithë të ditë, ju e mbani mend shumë mirë që është bërë një betejë pasi janë hequr kamerat nga komisionet parlamentare dhe është vendosur që do transmetohen nga Kuvendi në një sallë të posaçme. Në një sallë të posaçme, duke ju garantuar gazetarëve që do të kishin disa kamera, do të kishin mundësi të filmoheshin gjithkohon, të dëgjonin dhe debatet për te asaj që jepet zyrtarisht. Çfarë ka ndodhur ne kemi rastin? Çfarë ka ndodhur këto 3 ditë të para? Asgjë që ka ndodhur në sallë nuk është transmetuar dhe asnjë informacion nga ajo që bëhej brenda sallës që ne ishim atje bënim debat kur kishte kryetare Komisioni Partia Socialiste apo ku ishim vetë kërkonim prezencën e tyre nuk është transmetuar për median. Dhe kjo është cinim I pastër I lirisë medias dhe I transparencës që janë dy parime kyç që duhet të ketë një institucion shtetëror siç është Kuvendi nga Ligjvënës që janë votuar nga populli shqiptar. Dhe unë si antare e Komisionit Media, pra kemi dy fish përgjegjësinë, edhe si deputet, por edhe si antar se ne pikërisht e kemi lirinë e medias bazë të komisionit, do të kërkojmë që gazetarët të lejohen në sallat e komisioneve, të jenë prezent aty me maska sigurisht, ata kanë një distancë fizike nga komisioni, pra nuk janë pjesë, po them, e tavolinës së rumbullakët ku mblidhet komisioni, dhe detyrimin që të gjitha pamjet të kenë akses nga mediat në mënyrë të plot dhe të pacënueshme. Në qoftë se kjo nuk do të jepet, siç nuk është dhënë, atëherë edhe kamerat duhet të rikthehen në komisione. Sepse ndërkohë që bëhej debat parlamentar, ndërkohë që ngriheshin çështje këto 3 ditë, vetëm në mënyrë që ju kishit për të informuar, ishin videot që ishin bërë nga brenda komisionit, o nga antarët tan ose nga sekretarët të komisioneve të tjerë. Dhe kjo nuk është mënyra se si duhet informohet publiku shqiptar. Paguajnë taksa që të shikojnë dhe të marrin vesh, sepse Radio Televizioni Publik Shqiptar është një radio televizion që paguan çdo qytetar shqiptar për ta mbajtur dhe ka detyrimin që RTS Kuvendi të japit të gjithë punimet për qytetarët. Sigurisht ka detyrimin dy fish që të gjitha materialet ja kalojnë medias në mënyrë të tillë që ata të transmetojnë për qytetarët atë që e mendojnë se përbën lajm, se përbën rëndësi për ta ditur, për ta informuar dhe për të marrë vesh aktivitetin parlamentar. Dhe këtë çështje ne do ta ndjekim dhe nuk do ta lëmë, sepse këto ishin 3 ditë para thash të konstituimit dhe e pam se si do shkonte. Por jemi në krahët gazetarëve sepse çdo gazetar që është I atashuar me Kuvendin e ka ngritur këtë problematikë dhe e ndjen këtë problematik në raportimin e lajmit, sepse nuk mund të jemi të gjithë copy-paste një lloj me atë që thotë
Me regjin qëndrore. Me regjin qëndrore që jep Kuvendi, por do zgjedhë gjithsesi lajmin atë që I përket dhe të transmetojë tek publiku atë që ka vlerë për publiku nga ajo që ndodh në komisionet parlamentare të Kuvendit të Shqipërisë. E qartë. Zonja Zhupa, unë ju falenderoj shumë që ishit në studio për gjithë bisedën që patëm së bashku. Faleminderit, kënaqësi. Nderuar të shikues, ne këtu shkëputemi për pak minuta publicitet.